Unë quhem Cleo Zeneli, jetoj në qytetin e Gramshit dhe kam mbaruar studimet për ekonomi. Dhe jam 24 vjeç. 2 vjet që kur kam mbaruar bachelorin, 3 vjeçar. Direkt pas studimeve kam insistuar të futem në punë, pra atë degë që kam mbaruar. Kam kërkuar për 2 vjet rreth, kam kërkuar nëpër gazeta, nëpër zyra pune jam interesuar dhe kam bërë aplikime nëpër internet apo rrjetet sociale si mund të quhen ndryshe, por çdo gjë ka dalë pothuajse, jo pothuajse, po e kot. Dhe vetëm e përgjigje që kam marrë ka qenë ja, ose të presësh. Më mbrapa, si pasoj e insistimeve dhe që të futesha në degën ku isha, po të dyrova të futen në punë të përkoshme, në punë të dytë, si më të them. Jam marrë me ndërtim, kam punuar në për lokale, kam marrë jërë. Punë që, me të thënë drejtë, nuk e se kisha përfitim. Rroga ishte minimale, nuk thjesht për shpenzimet e mija, për jeta Tiranës është disi e lodhshme, pa pasu një bazë ekonomie të fortë, dhe më thë një rogë të mirë, është gëgjëve së tjërë dhe ajo, për rogë të qaqë, më e ishte thjesht për të larë shëranë, sepse jetë e një shpi dhe një shëra, dhe për vlerë monetarët për diqme, si më të themë, vetëm për kaqë për gjelin. Ngella shumë ishë gëmjërë, si pasoj, sepse më mikën tre vite dëmë, mund të them dhe lek, ka një kur po thuj se dëm. Në fund, mora thjesht një certifikat, një diplom, që deri tani nuk më ka hyrë në punë. Kam ardhur në Gramsh, sepse kam familjen këtu, erdha të gjej pak qetësi. Erdha thjesht të rri pak me familjen, sepse kam shumë shpresë që i ashtë, sepse vetëm kjo është gjëja e fundit që mund të bëj, thjesht largohem prej këtij, për gjetur një vend pune, një jetesë sa më të mirë, me kushte më të mira. Vetëm kjo më ka ngelë si alternativë për të bërë. Thjesht erdha këtu, me linën time, veç për të kalu pa kohë me familjen time, dhe për gjetur pa qetësi vetëm, sepse jam, me të ndrejtë, jam gëxha i lodhur psikologjikisht. Nuk e di, i drejtohem qeverisë që është fëshi, që ka drejtën për të vendosë në bitardën e studentave. Nuk e di se sa kohë të zgjasi kjo gjë, që studentat apo djemë dhe vajza si unë, më slargohen dhe mos t'japin kontribut vendeve apo shteteve tjera, po atë që ata kanë mësuar dhe kanë përvetësuar, t'a japin këtu frytin e punës dhe sakrificës që ata kanë bërë, ta japim vendin e tyre.